Derisa kemi zhvillime të ndryshme, qytetarët e Republikës së Kosovës ditëve të fundit janë përballur me një problem në telefonet e tyre, numrat e tyre të telefonit kanë arritur disa mesazhe ku u kërkohet të bëhet pagesa për gjoba në trafik. E këto mesazhe rezultojnë të jenë false dhe kështu mbrapa gjithë kësaj të qëndrojë mashtrimi me qëllim të përfitimit. Për të diskutuar në lidhje me këto mesazhe dhe në lidhje me atë se sa rrezukohen qytetarët e Kosovës dhe si të mbrohen, me mua në studio kam Refkim Marina, ish nën kolonel i Policisë së Kosovës. Përshëndetje nderuar. Përshëndetje. Gjithashtu në lidhje të drejt për drejt, kemi edhe avokatin Florim Shevçeti. Përshëndetje nderuar. Përshëndetje për ju dhe për të nderuar Marina. Zotri Marina, mesazhe të tilla, e dim që paraprakisht policia e Kosovës pati njoftuar qytetarët që të mos binë prej disa emaileve dhe mesazheve të cilat kishin përmbajtje kit tjetër në raport me këto të fundit. Paraprakisht qytetarëve u janë dërguar disa SMS-a por të paraqitur në stacione policore, për ndryshe do të pësoj arrestim i menjëhershëm. Tash mesazhet e reja janë ku në ato mesazhe është edhe një link ku qytetarët duhet të hyjnë dhe të bëjnë një pagesë. Për hir të korrekcisë, lut regjin që ta publikoj mesazhin që u shkan të gjithë qytetarëve, faktikisht disa prej qytetarëve të cilët edhe kanë lajmëruar që nga dita e djeshme, në këtë mesazh thuhet: njoftim për shkelje të rregullave të trafikut. Sipas ligjit të trafikut rrugor të Kosovës, ju është konfirmuar se keni kryer një shkelje të trafikut dhe ju është vendosur një gjobë përkatëse. Ju lutemi paguani gjobën përmes kanaleve zyrtare brenda periudhës së caktuar. Mospagesa brenda periudhës së caktuar do të rezultojë në marrjen e masave të menjëhershme në përputhje me ligjin. Për kundërshtime ose aplikime, ju lutem ndisni procedurat ligjore. Autoriteti i trafikut të Kosovës dhe ndërkohë, po në këtë mesazh janë edhe dy linjë ku pretendohet se qytetarët përmes këtyre linjëve duhet të kryejnë pagesën e këtyre gjobave. Pra, nëse pranoni një mesazh të tillë, njoftoni menjëherë policinë e Kosovës sepse një mesazh i tillë është thjesht mashtrim. Zotri Marina, çka do të thotë kjo faktikisht edhe për institucionin e Policisë së Kosovës, duke pas parasysh që është përballë edhe më herët me mesazhe të tilla dhe po vazhdon për atë përballët me të njëjtin sistem por me përmbajtje tjetër. Po, si sa të ju do të thotë kemi të bëjmë me një SMS të RAM, i cili drejtohet në emën të drejtorisë trafikut në nivel qendror, për gjobat kënë se duhet i paguajë qytetari. Por dhe drejtoria e trafikut në nivel qendror është lajmëruar, do të thotë ka njoftuar qytetarët lidhur me këtë, por duhet të kenë parasysh çdo qytetar që i vjen një SMS i tillë që mos ta hap linkun e tillë, dhe nëse e hap linkun e tillë mos të dhaj dhonat e veta personale, mos të jep numra të të kartelës bankare. Nëse e bën këtë, nëse e jep këto dhona ose e jep numrin e kartelës, atëherë duhet sa më parë në bankën e vet nga ku është ai përfaqësues ta shkojë dhe ta lajmërojë këtë rast në mënyrë që të mos vijë deri marrja e parave nga banka e atij individi. Prandaj duhet të ketë kujdes. Çdo qytetari që i vini SMS i tillë i RAM duhet lajmërohet në stacionin më të afërt policor ose ta dërgojë në email adresën e Policisë së Kosovës, në mënyrë që një siti përkatës që merret me laminë e identifikimit të tillë, koordinim me valën, do të thotë koordinon dhe unë mendoj se shumë shpejt do të identifikohen kryes të mundshëm të vepra penale, dhe pse te këto raste është pak vështirë, por kemi ekspert të kësaj lamie që verifikojnë dhe do ta analizojnë në tërësi testet e tilla të cilat vijnë, SMS-et e tilla të cilat vijnë në adresë të qytetarëve dhe do të identifikohen kryes të mundshëm kësaj vepre penale. Gjithashtu vlen të seket se te telefonat e mençur, te çdo telefon i mençur që vjen kjo email shkruan error. Edhe në fund shkruan lajmërou. Faktikisht është në disa prej tyre, jo në të gjithë. Jo të gjithë telefonat, por në disa prej tyre
shënën këto, prandaj duhet me njëherë të lajmëruhet stacioni më i afër policor, duhet të lajmëruhet, ose në mes adresës, mënyrë që policia është duke marrë veprimet konkrete të caktuara e tjera, por gjithsesi duhet ketë kujdes mos me ra qytetarët prej e këtyre SMS-ave të trilluar, të rrem e tjera, për arsye se mund të vijë dete marrja ose tërheqja parave nga banka edhe forma tjera të aktiviteteve, ose vijnë dete ndonjë shqetësim i qytetarëve për shkak të asaj se vije nga njësiti trafikut, për gjobë e tjera, nga gjykata e tjera, dhe në mënyrë kemi shqetësim qytetarëve. Po, faktikisht, për të folur edhe më shumë në detaje në lidhje se si mund të identifikani nëse në mesazhet e tilla janë mashtrime dhe si të mbroni edhe sa i përket përdorimit të telefonëve dhe mënyrave të tjera, pas pak do të kemi në inkuadrim edhe ekspertin e kibernetikës Mentor Hoxha, i cili do të na jap më shumë detaje, por për momentin kemi në lidhje, siç e thash, avokatin Florim Shevçeti. Zotëri Shevçeti, një vepër e tillë faktikisht si është e parashikuar në kodin penal të Republikës së Kosovës dhe si është rregulluar me legjislacionin në fuqi? Po, faleminderit të nderuar. Paraprakisht do ta vazhdoj aty ku sqaroi zotri Morina. Këto SMS që tani janë duke shoqur tek qytetarët nuk janë risi, sepse paraprakisht para ca muajve kishte edhe përdorim të email adresave qoftë me përmbajtje të ngjashme, jo në kuptim të gjobave. Fillimisht ishte një mekanizëm gjoja të përfitimeve të lotarive të caktuara, e pasurive të cilat kanë mbetur nga trashëgimtarë dhe nevojishtë të dhëna për ndarjen e këtyre mjeteve financiare. Dhe më pas kishte edhe përdorim të emrit të policisë duke ju dërguar qytetarëve që janë duke u kontaktuar nga inteligjenca e policisë që të paraqiten në stacionet policisë për raste të caktuara. Së fundmi, ky rasti me SMS, i cili ka reflektuar shqetësimet serioze tek qytetarët dhe me gjas, duke pas parasysh grup moshat e qytetarëve të cilët edhe nuk e njohin përdorimin e teknologjisë, ka mundur të krijojë pasojë. Në aspektin hetimor ne konsiderojmë që njësiti i kibernetikës brenda policisë në bashkëpunim me prokurorinë mund të bëjnë identifikimin e përdoruesve të këtyre telefonave apo mjeteve elektronike përmes të cilat janë dërguar, sepse ata kanë çaste në iCloud në numra të cilat duhet të verifikohen se kur janë blerë, të verifikohen prej farë mjeti janë përdorur, vendi, lokacioni se ku është përdorur, apo edhe rrethanat e inskenimit të ndonjë pagese për të parë llogarinë bankare se ku përfundojnë mjetet. Pra nuk është që nuk ka mekanizma infrastrukturë ligjore e cila mund ta hetojë, sepse me detaje edhe agjencioni forenzikës, por edhe krimteknika brenda policisë kanë mekanizma përmes të cilave mund të zbuluhen kryesit. Ndërsa në parem ajo që shifet haptazi që kemi të bëjmë me një mashtrim, e që kodi penal ka përcaktuar përveç dënimit me gjubë dhe dënimin me burgim deri në 5 vite. Por kemi parasysh dhe konsiderojmë që në rastet të tilla kemi të bëjmë me grupe strukturuara kriminale, sepse nuk kryhen nga një person. Prandaj, varësisht prej gjithërave të hetimeve, duhet të trajtohet edhe tek ndërhyrja në sistemi kompjuterike dhe veprat e tjera që mund të dalin gjatë hetimeve. Sepse në rastet të tilla kemi të bëjmë edhe me llogari bankare ku përfundojnë mjetet, nëse veç ka qytetar e që ne dyshojmë që ka qytetar që janë dëmtuar për shkak të mungesës së njohurive dhe kur flitet për vlerat më financiare, qytetarët nuk i ndajnë me personat e tjerë. Ne personalisht kemi pas klientë që kanë kërkuar asistencë të realizimit të mjeteve milionëshe që ju drejtoheshin paraprakisht përmes email adresave, e që të gjitha përmbajnë një përmbajtje të rreme. Prandaj, mbi këtë bazë, kjo do duhet të hetohej me urgjencë për shkak të dëmit, por edhe shqetësimit që ju ka shkaktuar qytetarëve në të gjitha këto faza dhe mekanizmat që janë përdorur për atë që ne konsiderojmë nga grup kriminal me qëllim të përfitimit. Pra, një vepër e tillë mund të kvalifikohet si mashtrim, por mund të përfshihet edhe në grupin e rasteve ose si mund të
si mund të vijoj, si e ka parapar legislacioni jo në fuqi që është e përdorimit të emrit të institucioneve, pra edhe prishja e imazheve, sepse në këtë rast po bëhet një mashtrim në emër të institucioneve të Republikës së vendit. Shikoni, në parim kemi mashtrimin, kemi prezentimin në RAM, me gjasë ndërhyrjen sisteme kompjuterike të kundërligjshme, falsifikime, e të tjera. Do thotë kemi minimalisht në këtë fazë sot kemi informacione minimum 3-4 vepra për të cilat do duhet fillojë hetimi. Dhe se çka do të nxjerr hetimi pastaj, atë mbetet e shifet nga provat që realizohen, por ka bazë teje të mjaftueshme, dyshim të arsyeshëm, ndoshta të bazuar që kjo çështje të hetohet dhe të zbulohet se kush shndërron prapa këtyre e që për bindjen tonë duhet të jenë grupi personave për shkak të natyrës së tillë që ndërlidhet edhe me pjesën e teknologjisë, por keni parasysh sepse teksti që ju lexuat nuk është i shkruar nga person që nuk kupton aspektin juridik, sepse përmban të gjitha elementet e një shkrese ligjore dhe po ashtu subjekt që njohin sistemin IT, sistemin bankar e të tjera. Pra, në parim shifet haptazi që këtu kemi të bëjmë me më shumë se një person, respektivisht me grup të organizuar të cilët në mënyrë bashkëpunuese kanë ndërmarrë veprime siç i përmendëm më lart. Po, a mund ose a një legislacioni në fuqi dhe si e parashat çështjen e keqpërdorimit të emrit të institucioneve? Në këtë rast, sepse mund të konsiderohet është faktikisht keqpërdorim i institucioneve, emri i institucioneve faktikisht. Realisht këtu hyn të prezantimi i RAM, sepse personi bartës përdorues i email adresës, numrit telefonit prezantohet në emër të institucionit tjetër. Ndërsa në aspektin e imazhit ajo nuk njihet si vepër penale në kuptimin e kompenzimit të dëmit, ajo mund procedohet tutje me paditë civile për dëm të imazhit. Për korrektësi, kodi ka përcaktuar ndalimin e përdorimit të emblemave, simboleve. Por në rastin konkret nuk kemi një... Kemi pak probleme teknike, po zoti Shërçeti? Në rastin konkret, email adresa nuk hyn tek simbolet, e po ashtu nuk është duke përdorur numri, vetëm është duke përdorur emri. Në këtë situata kemi prezantimin në RAM gjithsesi dhe vepra të tjera të cilat ne cekëm paraprakisht, por që brenda hetimit mund të kemi edhe vepra të tjera të cilat mund të zbulohen në një mënyrë të ngjashme, sikur rasti që ka qenë ndaj gazetarës Ardiana Thaçi ku ishte formuar grup, por atje funksionon në një mënyrë tjetër. Po gjithsesi ne konsiderojmë që këtu kemi të bëjmë me grup të personave që janë duke marrë me këtë veprimtari. Po, zoti Shërçeti, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt në rreth rrotull. Faleminderit për juve dhe në respekt për mysafirin Morina, punë të mbarë. Faleminderit shumë. Zotri Morina, çka tregon kjo faktikisht edhe për imazhin e institucioneve? A mund të themi që po përdoren mekanizma të ndryshëm të cilët mund të çojnë edhe në dëmtimin e imazhit edhe ndoshta humbja e besimit të qytetarëve tek këto institucione, konkretisht tek policia e Kosovës? Po, gjithsesi, po në parimin juridik përgjithësi do të vepra më e rëndë penale, se është mashtrimi në këtë rast, absorbon edhe vepra të tjera rrethore që janë në një mënyrë se tjetër që ndihmojnë kryerjen e kësaj vepre penale. Edhe për atë arsye në gjykat kemi rrethonat rënduese dhe lehtësuese të veprës penale. Që rrethona rënduese të mashtrimit për shembull mund të jenë ato se ata paraqiten në emër të institucionit. Mundohen t'ja humbin imazhin institucionit, si institucion, në një mënyrë ose tjetër vënë në siklet qytetarët në siklet për arsye se ata shpeshherë janë në gjendje të tillë psikologjike që janë të shqetësuar dhe për atë arsye menjëherë kërkohen nga ata që të lajmërojnë stacionin më të afërt policor ose tekstin ta dërgojnë në email adresën e policisë, në mënyrë që njësiti përkatës koordinim me prokurorin, po edhe me valen dhe me mekanizma tjerë të kibernetikës të vi deri te zbardhja e mundshme e rastit e tillë. Këtu kemi
Të bëjmë një grup mirë të strukturuar, të organizuar mirë, në bazë tekstit që paraqitet atë, edhe në bazë të asaj se kënë se ata përfaqësojnë drejtorinë e trafikut, gjobat e tjera. Do të thotë edhe teksti është një lloj çështje që në aspektin profesional tregon se kemi të bëjmë me njerëz profesional që e njohin këtë lami, njerëz profesional që e njohin aspektin kibernetikës dhe këtë nuk mund ta bëjë çdo kush. Prandaj edhe nisitet përkatëse kundër veprimeve të tilla kibernetike, veprave të tilla kibernetike, besoj se janë aktivizu, koordinim me prokurorin, dhe në bazë të asaj të përcaktohet vendi, koha e dërgimit, mënyra e dërgesës së tyre, për arsye se ata shpeshherë mund të marrin një link ose ta lidhin një link nga persona të tjerë. Dhe kështu që nëpërmes personit 3, 4, 5 të paraqiten, por unë besoj se kemi ekspert të kësaj lamie në koordinim me valën, në koordinim me prokurorin, të marrin hapa konkret dhe kemi ekspert të kësaj lamie që mund të verifikohet ky grup dhe në bazë të argumenteve, provave të dalin para drejtësisë. Po, e kemi në lidhje të drejt për drejt tashmë edhe ekspertin e kibernetikës, Mentor Hoxha. Përshëndetje nderuar. Përshëndetje për ju dhe të ftuar në studio. Zotri Hoxha, po flasim për çështjen e këtyre SMS-ve të cilat shkojnë në numrat të telefonit të qytetarëve, e cila është paraqitur si problematike ditëve të fundit, por kujtojmë që raste të ngjashme ka pas edhe muajt e kaluar, por përmbajtja ka qenë më ndryshe. Si mund të identifikohet që një mesazh i tillë është i rrem, pa arritur ndoshta edhe të hapet ai link i cili dërgohet në këtë mesazh? Do të kthehemi tek logjika se si mashtruesit realisht punojnë dhe veprojnë. Në të kaluar në afërt, mashtruesit kryesisht kanë luajtur me të ashtu quajturën ndjenjën e lakmis, ku qytetarët janë tentuar të mashtrohen se kanë qenë pjesë e një loje shpërblyese apo kanë qenë fitues të një loje shpërblyese. Tani më shohim që strategjia e tyre është duke ndryshuar, jo një strategji e panjohur për personat e fushës, kur mashtruesit sillen si një autoritet dhe kërkojnë pastaj që të ndërmirën masat e tilla, të cilat shohim tani më përmes mesazheve, ku dërgohet linku mashtrues, i cili njihet si smishing, i cili në të vërtetë është një phishing, ndërsa mënyra se si dërgohet tek personat e targetuar përmes SMS-ve, tani më quhet dhe është e njohur si smishing. Qytetarët a mund të pa ndonjëri përkatëse, pa fushata ndërgjegjësuese, siç është edhe kjo, do thotë mund të quhet edhe fushatë ndërgjegjësuese, edhe trajtimi i temave të tilla të rëndësishme përmes televizioneve, nuk është e lehtë për qytetarët që të identifikohen. Realisht ajo të cilën do duhet të ndërmirrej më herët ishte pas paraqitjes të rastit të parë. Nëse kemi pasur një rast të parë ku tani më jemi, do thotë, dëshmitar që kemi pasur një rast të tillë të ngjashëm në të kaluarën afërt, dhe operatorët e telefonisë mobile nuk kanë marrë hapat e caktuar, respektivisht dhe autoritetet përkatëse nuk kanë marrë hapat e caktuar, është mëse e logjikshme që një gjë e tillë të përsëritet. Ajo të cilën mund të themi në një hap të më të tjeshëm është nëse kemi pasur të kaluarën phishing përmes emailave, tani smishing përmes SMS-ave, duhet i kemi parasysh që mashtrimet të tilla të ngjashme mund të hasim në të ardhmen e afërt edhe përmes thirrjeve. Duhet jemi të gatshëm realisht të përballemi me sfida të tilla dhe gatishmëria e tillë për të përballur me sfida të tilla është në relacion me gatishmërinë për të identifikuar personat, grupet, nëse do të kemi grupet të cila janë mbrapa këtyre mashtrimeve, nëse realisht arrim të identifikojmë, nëse arrim të marrim masat e caktuara, masat e caktuara që në këtë rast duhet të mirren nga operatorët e telefonisë mobile, një fushatë ndërgjegjësuese nga gjitha institucionet përkatëse 3, atëherë mund të themi që
sulmet e tilla, mashtrimet e tilla në të ardhmen mund të preventohen para se të ndodhin në nivelin e operatorëve telefonisë mobile, mund të jenë lehtë identifikueshëm nga qytetarët kjo pas fushatës ndërgjegjësuese, dhe 3, nëse personat e tillë të cilët qëndrojnë brapa këtyre sulmeve identifikohen dhe të themi në rastin më të mirë të mundshëm vijnë prapa grillave, kjo do të dekurajonte që mashtruesit e tillë të marrin hapa të ngjajshme në të ardhmen afërt. Nëse të gjitha këto hallka dështojnë, normalisht që do të kemi mashtrime të tilla në të ardhmen, dhe mashtrimet e tilla mund të mos jenë të dëmit të tillë të madh tek qytetarët në relacion me dëmin të cilin mund të shkaktohet dhe pasojat tani më ekzistojnë përkundër faktit që nuk janë raportuar tek institucionet publike, private, kompanitë ndryshme, të cilat në mënyrë të vazhdueshme janë prej e sulmeve phishing dhe në këtë rast ransomware, i cili është sulmi, të themi, më i rrezikshëm, i cili është duke u ndodhur kompanive të vogla dhe të mesme. Po, e përmendet faktikisht në mënyrë zinxhirore se si ka rrjedhur situatat e cilat janë mundësitë që ky mashtrim të vazhdojë, por të kalojnë ndoshta në etapa tjera, në një mënyrë tjetër. Kishim emailat, tani kemi SMS-at, e përmendet që ndoshta mashtrimi mund të vazhdojë me thirrjet telefonike. Por tek çështja konkrete, tek pika në të cilën jemi aktualisht ku po dërgojnë këta SMS-a, si mundën edhe ndoshta edhe ata qytetarë që ndoshta nuk kanë njohuri shumë të mira në teknologji, cilat janë elementet që këto linqe mund të na bëjnë të dyshojmë që jemi duke rënë prej e një mashtrimi. Si të identifikojmë që realisht mund të jetë gjithçka mashtrim? Rregulla e artë që ne i rekomandojmë qytetarëve është që përmes telefonit mos të ndërmarrim asnjë veprim. Kjo për shkak se telefonat janë të dizajnuar në mënyrë të tillë që të bëhet optimizimi i ekranit, që do të thotë që të largohet oroloja, të mos shifet fare oroloja, që kjo është bërë nga gjithë smartphone-ët dhe qytetarët realisht nuk e dinë, nuk mund të konstatojnë në çfarë faqe janë hyrë, dhe kjo në mënyrë automatike i privon ata nga mundësia që ata kushtimisht, dhe nëse do të kishin njohuri, do të mendojnë dhe të identifikojnë, nuk jam në faqen e Policisë Kosovës, nuk jam në faqen e çfarëdo institucioni i cili ka dërguar. Andaj, të mbajnë mend qytetarët, asnjë veprim i cili kërkon ndonjë ndërveprim ku ju duhet të jepni të dhënat e juaja personale, ju duhet të bëni ndonjë pagesë, absolutisht mos i bëni këto përmes linqeve. Normalisht, mund të bëhet përmes aplikacioneve, ku aplikacionet përkatëse ofrojnë nivelin e duhur të sigurisë. Do të duhet të ofrojnë nivelin e duhur të sigurisë. Nuk po them që smartphone-et, telefonet e mençur mos të shfrytëzohen për çfarëdo të veprimi ku është e nevojshme, po nëse është e nevojshme që ju të bëni pagesa, nëse është e nevojshme që ju të jepni të dhënat e juaja personale për të marrë një shërbim, atë duhet ta bëni në përmes aplikacioneve përkatëse. Në momentin e parë që ju jeni duke hyrë në browser, është jashtëzakonisht rreziku i madh potencial që ju të bini prej e phishingut, mashtrimit, vjedhjes të dhënave të juaja personale, vjedhjes të dhënave juaja financiare e tjera. Po, faktikisht në këtë diskutim ne kemi ftuar edhe policinë e Kosovës, por për shkak të hetimeve dhe për shkak të trajtimit të këtyre rasteve, në këtë pikë Policia e Kosovës nuk janë shprehur të gatshëm që të deklarohen gjithmonë duke mirë kuptuar edhe pjesën e hetimeve. Zotëri Marina, çka mund të themi faktikisht sa po tregohet efikase Policia e Kosovës në trajtimin e rasteve të tilla, në parandalimin e tyre, gjithmonë duke kujtuar dhe duke pas parasysh edhe rastet e muajve të mëparshëm? Po, drejtoria e trafikut nivel qendror do të thotë ka dhënë një njoftim për opinionin në lidhje me këta SMS-a dhe
unë thashë në fillim se është një siti përkatës kundër veprimeve ose veprave ndryshme kibernetike që vepron kuadrët policisë, në koordinim edhe me ekspert tjerë të lamive, po edhe në koordinim me valën, do të thotë me sistemin thirrjeve të valës, edhe internetit në tërësi, edhe në koordinim me prokurorin. Unë mendoj se ky njësit përkatës duhet sa më parë të identifikoj kryes të mundshëm të kësaj vepre penale, mos të jetë e zgjatur ky veprim, në mënyrë që ata të kalojnë prej një faze në fazën tjetër, të ndërprerjen këto faza, dhe personat e tillë do të thotë në bazë të argumenteve, në bazë të provave të tjera, të bien para drejtësisë dhe të ndëshkohen. Dhe ndëshkimi i tyre të jetë konform kodit penal të Republikës Kosovës, ku përpos mashtrimit përfshihen edhe veprime tjera të cilat e rëndojnë këtë vepër penale, për shkak se ata paraqiten në emër të një institucioni, kanë si qëllim diskreditimin ose në mënyrë humbjen e imazhit të policisë në aspektin e tillë në raport me qytetarët, edhe pse qytetarët duhet të jenë vetëdijshëm edhe të kenë kujdes për arsye se mos binë prej linkeve të tilla, e thirrjeve të tilla, SMS-ave të tillë, mos paguajnë pa ditë se çka po paguajnë dhe ku po paguajnë, mos donë para veç në bazë të linkeve, në bazë të thirrjeve, në bazë të tjera, por të jenë të kujdesshëm, do të ngritet vetdia e njerëzve, qytetarëve me telefonat e tyre dhe të kenë kujdes të mos dhon para aty ku nuk janë sigurt se po dhon për një qëllime të caktuar e tjera. Por në rast se kërkohet të jenë fizikisht në bankë, të lajmërojnë personelin e bankës dhe ta bëjnë do thot pagesën drejt për drejt në mënyrën fizike e tjera, por edhe në raste të tilla të paraqitjes të kenë një bashkëpunim sa më të afërt me policinë e Kosovës, në stacionin më të afërt policor, edhe këto teste SMS-a që dërguhen, të dërguhen në email adresat të policisë, për arsye se edhe këto SMS-a ndryshojnë. Mbarësisht nga grupi, mbarësisht nga personat, mund të ndryshojnë. Do thotë edhe testi mund të dallojë përmbajtja e testit nga përmbajtja e testit tjetër. Do thotë mund të jenë grupe të ndryshme të përcaktuara në mënyrë të ndryshme me hub orientimin e tërësishëm të institucioneve të hetimeve, sidomos të krimeve kibernetike. Por unë besoj se shumë shpejt do të identifikohen kryet e kësaj vepre penale dhe në mënyrë të caktuar të jepet dënimi merituar këtyre personave, në mënyrë që të bëhet me dije dhe personave të tjerë, për arsye se nuk luhet me numrat e telefonit të qytetarëve, nuk luhet me ndjenjat e qytetarëve e tjera, prandaj kjo është një vepër mashtrim, por një vepër e rëndë penale që gjykata duhet besoj se ta ketë parasysh këtë. Po, zotri Hoxhaj, në këtë pikë, çka mund të themi për sigurinë kibernetike në vend duke përfshirë, kërkoj falje, duke përfshirë këtu edhe institucionet konkretisht policinë e Kosovës? Do të kuptojnë që në këtë drejtim nuk po flasim për sigurinë kibernetike në nivel shtetëror, po flasim për një sulm mashtrimi i cili ka ndodhur, është duke ndodhur dhe mund të ndodhë në të ardhmen. Më lejeni të shpreh që realisht dyshoj që do të kemi mundësi që të bëhet identifikimi i personave të tillë, duke pasur parasysh mundësitë të cilat momentalisht ekzistojnë në hapësirën kibernetike. Ajo që ka të dëshiroja të shoh është masat të cilët policia është duke ndërmarrur përfundimin e hetimeve deri në një pikë të caktuar, nga se nëse nuk arrihet të identifikohet, rasti do të mbetet i hapur, pavarësisht do duhet të keshim në fund të këtij, të themi komplet të këtij rasti, lessons learned, çka kemi mësuar që të ndërmirën hapat që një rast i tillë në të ardhmen të mos ndodhë. Janë disa hapa standarde operative të cilët do duhet të aplikoheshin në rastin e trajtimeve të tjera si dhe rasteve të tilla të ngjashme, të cilët unë realisht nuk i kam parë, së paku ato nuk janë bërë publike. Është e logjikshme të themi, mund të pranojmë faktin që policia momentalisht është duke mos ndarë për shkak se është duke ndodhur hetimet, por pavarësisht nuk ka ndonjë sekret të madh në këtë drejtim sa e përket formës dhe mënyrës se si ky rast duhet të adresohej. Ajo që do duhet të dinim
dhe duhet të ketë publikim real nga operatorët e flisë mobile, nga se operatorët e flisë mobile i ka të dhënet, nga është dërguar ky bulk SMS, cilet janë në hapat të cilet është duke marrë operatorët e flisë mobile që një rast i tillë mos të ndodhë. Aja çka mund të bëjë minimalisht operatorët e telefonisë mobile është që në rastet kur SMS-at përmbajnë brenda saj një link, hyperlink, të ndalohet, të bëhet analizimi tyre e tjera, do thotë, janë masat të vogla minimale të cilet operatori i telefonisë mobile mund të ndërmarrë. Derisa policia e Kosovës realisht mund të tregojë hapat konkrete të cilet janë marrur bashkëbisedime me operatori i telefonisë mobile, tentativat për të identifikuar IP adresa shteti, edhe pse mund të ketë ndonjë proxy IP, që është me siguri që ka ndodhur, mendoj që kemi ndonjë proxy IP, dhe sulmet e tilla, mashtrimet e tilla, kanë thënë vazhdimit të përsërisë, nuk mund të adresohen në mënyrë të duhur pa bashkëpunimin me edhe ekspertet e brendshëm, institucionet përkatëse, të cilët mund të ndihmojnë brenda Kosovës dhe nuk mund të bëhet identifikimi i tyre nëse Kosova, njësitë përkatëse nuk kanë bashkëpunim me institucionet përkatëse të zbatimit të ligjit në shtetet e tjera. Kushtimisht nëse po themi për çështje shembulli, ilustrimi në det që IP adresa është në Gjermani, do duhet që policia e Kosovës pastaj të bashkëpunojë me institucionet përkatëse në Gjermani për të bërë identifikimin tentativet, për të bërë identifikimin e mundshëm të sulmuesve. Rastet e tilla, edhe pse të duken shumë të thjeshta, dhe është mjaft të thjeshtë si smishing, dërgimi një linku të phishingut i cili mund të dërgohet me një njëri minimale, identifikimi i personave të cilët ndodhen prapa sulmeve të tyre mund të mos jetë i lehtë dhe është mjaft kompleks. Po, zotëri Hoxha, falenderoj shumë për këtë lidhje të drejt për drejt në rreth rrotull. Ishte kënaqësi, respekt. Zotëri Marina, për fond, cili duhet të jetë fokusi i qytetarëve sa i përket këtyre rasteve, por edhe i policisë sa i përket trajtimit pastaj të rasteve të paraqitura? Po, unë mendoj se dhe do të kërkesa e policisë rastet e tilla, SMS-at e tilla do të lajmërohen në stacion më të afërt policor, të dërgohen në email adresat e policisë, tregon se policia ose drejtoria përkatëse kundër veprimeve kibernetike është duke marrë me këtë rast, koordinim me prokurorin e tjera, dhe unë mendoj se edhe kërkesa e drejtorisë trafikut në nivel qendror bën që qytetarët të vëdësohen, të kenë kujdes në mos të hapin linkat e tillë, mos të përdorin të dhënat e veta, të vendosin në linkat e tillë, mos të vendosin të dhënat kartelave bankare e tjera, për arsye se videjt e dëmtimi do të thotë në para e tjera, dhe në këtë mënyrë do të thotë unë mendoj se policia, respektivisht drejtoria përkatëse kundër veprimeve kibernetike, koordinim edhe me valën, koordinim edhe me ekspertë të tjerë brendshme, por edhe jashtëm, po edhe jashtë Kosovë e tjera, unë mendoj se do të vijë drejt identifikimi i kryesve të mundshëm kësaj vepre penale, pse është shumë vështirë për arsye se kemi të bëjmë me vepra kibernetike, vepra të kohës moderne, të kësaj kohe, por në kuadër të policisë Kosovës kemi ekspertë të cilët janë trajnuar edhe jashtë Kosove në aspektin e luftës kundër veprimeve kibernetike, prandaj edhe koordinimi edhe me shtetet tjera përreth, po edhe jashtë rrethit Ballkanit e tjera është i mirëseardhur në mënyrë që ky grup i veprave penale të identifikohet dhe të sillet para drejtësisë. Kështu që qytetarët nuk duhet të ndjehen të shqetësuar, por tani që kanë atë njoftimin paraprak se këta SMS-a janë të rrem, janë gënjeshtër, nuk duhet të hapen, nuk duhet dhënat personale të tyre edhe të edhe të letë njoftimit, po edhe të kartelës bankare dhe duhet të kenë kujdes. Dhe kjo kujdes duhet jetë i shtuar në koordinim edhe me policinë në stacionin policor ku ata banojnë, në territorin ku ata banojnë, po edhe në email adresat e tyre. Gjithashtu edhe policia vazhdimisht besoj se
këtë punë e ka marrë dhe e merr me seriozitet, për arsye se kemi të bëjmë me shqetësim qytetarëve, edhe shumë shpejt unë besoj se do të identifikohen kryes të mundshëm të veprave penale, për arsye se mund të identifikohet vendi nga vije ky SMS, mënyra dërgimit të SMS-ave, a janë persona të njëjtë bos tekstit që shkruajnë e tjera, a janë grupi personave, a veprojnë si grup brenda Kosovës, a janë jashtë Kosovës që veprojnë si grup. Edhe gjitha këto do të thotë hap pas hapi drejtoria kundër krimit kibernetik do të identifikoj e do të ta thet vërtetën materiale dhe personat e tillë do të procedohen nëpërmes prokurorisë në gjykata. Po, zotëri Marina, faleminderit shumë që na u bashkove dhe sot.